Thank you. Pozdravljeni, jaz sem uspešno integriran Albanec tukaj v Sloveniji, živim že 45 let. Ampak tako sem kar ohranjal svojo kulturo in da sem raziskoval te stvari, ker smo malo drugačni od ostalih, tukaj med Slovani smo drugačen narod. In sem kar tako me je zanimalo pač način, kako je skupna država nekoč propadla, me je to zelo prizadelo. In sem kar dobrih 20 let raziskoval tudi naš narod malo, kako smo zelo tradicionalni, ne, in zgodovino, razvoj religiji in vse ostalo. Ne. Zato. In preko glasbe, preko ljudske glasbe sem marsikaj odkril, pa še te naše kape bele, ko so, ker eni Albanci so užaljeni, če rečeš šiptar, ne. Pa to ni nič zame želivega, v bistvu ostali ljudje imate Albanec, terminologijo za nas Albance, ne. Mi sam sebi rečemo, un jam šiptar, to pomeni, jaz sem Albanec, ne. In tako smo zelo tradicionalno ljudstvo, tudi ta oru iz peganskih religij izvira, pač tudi tista naša bela kapa, jaz smo zdaj kot klobuk tukaj kot Slovenc, ne. Pa kuna bela kapa, ki je kalimero, ne. To simbolizira nekako orljega mladiča, orlji sinovi, ne. In to je to, tisto to izhaja še pred krščanstvom, ko je pač prispelo v te kraje leta 80. Dejansko smo pa Albanci veliko nas mešajo z islamom, nas povezujejo, ampak smo pa prvi kristjani v Evropi, sveti Pavel je prišel v Burtrit, ki je v današnji Albaniji še vedno, tamle sveti Pavel je prišel širiti krščanstvo. In lahko rečem, da smo prvi kristjani v Evropi, Albanci. Tako. Tadašor baš kavetar, una je to in da Sloveniji, a far katere te pes vjet, da ja me sukses integruar na kot šočari. Por djumon time, djumon nam dare, kam ruaj tur, pošt Macedonin veri ore, saksishtna, luginën e pologut, une kam bërë vetëm shkollën filore, dhe jam integruar në Sloveni me shumë sukses, edhe jam pranuar as njëherë vetën se kom djej të diskriminuar nga slavët, edhe diku ne kemi jetuar në shtetin e përbashkët Jugoslavia që ishte, që u shkatrua dhe i shkatrimi Jugoslavisë unë isha 20 vjeçarë, vitet e 9 vita, ja filloj këtu në Sloveni normalisht me rëzimin e murit të Berlinit dhe sistemit komunist normalisht filluan këto edhe Shqipria u hap. Por mënira edhe trazira që u bëhen mu më shumë më prekën dhe fillova me shumë entuziazëm të studioj historinë tonë shqiptare, se jemi ndryshe nga këto slavët edhe nga rjedhin të gjitha konfliktet që i kemi. Ashtu që e njo muzikën populore edhe të fqinjve, të Macedonazve, të slavave, sërbe, Bosnjës. Ashtu që jemi mësuar shumë njërin nga tjetërët, por ati edhe shoh shumë informata objektive në muzikën populore. Ashtu që tash më lent jetoj edhe jam krenar që jam shqiptar. E flas një gjuhë më të vjetër në Evropë, sikur dhe ju tash që më ndëgjoni. Dhe shoqërohem këtu me Sloven, me miq nga gjithë bota, tash për tash nga Holanda, janë disa miq në përmjet një Slovenit, Bojan se Trezhnik, që kam shok mi këtu muzicient akademik është, por une jam, e kam pasion muzikën, e boj për shpirt, për shoqërim, nuk jam muzicient i shkolluar, por ku mari, Sloven më kam pritur shumë bukur. Ju përshëndes.